Studim biblik. Letra apostull Pavlit drejtuar hebrejve. Të nderuar miq të radios Ngjallja, po dëgjohemi sërish në ciklin e misioneve Studim biblik, letra apostull Pavlit dërguar hebrejve. Sot do vazhdojmë sërish me kapitullin 7 të kësaj letre, duke filluar nga vargjet 20 e në vijim. Dhe vazhdojmë pa humbur kohë të lexojmë vargun 20 deri në 25. Edhe meqense nuk u bë prift pa betim, sepse ata qenë bërë priftërim pa betim, por ky betim me anë të atij që i tha atij, Zoti u betua dhe nuk do të pendohet. Ti e prit priet si pas urdhrit të Melkizedekut. Në një dhjate më të lartë u bë dorëzan Isui. Dhe ata që në bërë priftërim, më shumë se një, sepse ndaloheshin prej vdekjes të mbeten përgjithmonë. Por ky pasi mbetet përgjith jetën, e ka priftërim të pandërueshme. Prandaj, edhe mund të shpëtoj krejtësisht ata që afrohen pranë Perëndis me anë të tij. Sepse gjithnjë rron që të ndërmjetoj për ata. Autori vion me krahasimin e priftërisë së Krishtit me levitët, duke synuar të shfaqë e përsinë e tij ndaj tyre. Kur Perëndia i dha Isuit priftërinë, nuk ia dhau pa betuar më parë, ndërsa levitët qenë bërë priftërinë pa betim. Këta të fundit u caktuan për të shërbyer në theroren toksore. Por nuk ju premtua priftëria e përjetshme. Fakti që në rastin e Krishtit, ky caktim u shoqërua edhe me vulën e betimit, e bën atë më të madh se sa priftërinë e tempullit. Këtë e shohim të shprehur edhe në psalmin 110, vargu 4, ku thuhet, Zoti u betua edhe nuk do të pendohet, ti e prift përjet. Përveç faktit se e shpalli prift të përjetshëm, duke deklaruar se u betua dhe nuk do të pendohet, Perëndia shpreh vendosmërinë për të themeluar një priftëri të re, shumë më të lavdishme se ajo e Aronit. Kështu Isui u bë dorëzan i një dhjate më të lartë. Ai do të mbetet për gjithë jetën, duke pasur një priftëri të pandërueshme. Vdekja nuk mund të ketë pushtet mbi të, sepse Perëndia i dha jetë pambarim. Prandaj dhe mund t'i shpëtoj krejtësisht ata që afrohen për Perëndis me anë të ati. Nëse një dishepull i tij merr pjesë në mbledhjet adhuruese, afrohet më tepër me fronin e hirit, me Jeruzalemin qellor dhe kupton se gjaku i Isuit flet më mirë se ai i Abelit. Falëndërmjetimit të Krishtit, kryepriftit të madh, çdo kush prej nesh mund t'i afrohet Perëndis me guxim. Sepse ai gjithnjë rron që të ndërmjetoj për ne. Kjo nuk duhet të kuptohet mekanikisht, pra sikur Isui është përjeti lidhur me një varg të gjatë lutjesh që ai paraqet, pra ja paraqet Atit. Përkundrazi, ai vetë është ndërmjetimi. Ai qengji i therrur dhe prezenca e tij në të djathtë të Atit. Nuk na është zbuluar natyra e Krishtit në lavdinë e tij të plotë. Që të i kalon çdo kufizim kohe dhe hapësire. As nuk mund ta perceptojmë dot se si mund të jetë kudo ndodhur dhe të dëgjojë të gjithë sa i luten dhe i drejtojnë kërkesa të ndryshme. Por ama, jemi të sigurt se është gjithnjë i pranishëm dhe dëgjon çdo lutje. Megjithatë, nuk është kjo tema që trajton autori në këtë fragment. Ai tregon se si ne, kisha e Perëndis, mund t'i afrohemi atij pavarësisht natyrës sonë mëkatare, falë gjakut të spërkatur të Isu Krishtit. Dhe vazhdoj me vargu 26 dhe në vazhdim. Sepse i tilë kryeprit në duaj, i shenjt, i pafajshëm, i papërlyer, i ndarë nga mëkatarët dhe i bërë më lartë se qiejt. I cili nuk ka përdit nevoj, si ata kryeprit të rindë, të blatoj therore më përpara për mëkatet e ti, dhe pastaj për ato të popullit, sepse këtë e bëri një herë për gjithmonë, kur pruri i theror veten e tij. Sepse ligji vë kryepriftërinj njerëz që kanë dobësi, por fjala e betimit që u bë sipas ligjit vuri birrin, i cili është i përsosur për gjithë jetën.
Natyra transcendente e mbretërisë perëndisë e kërkonte me pa tjetër një kryeprit të tilë, të lartë e transcendente. Në këtë mbretëri nuk kam vdekje, dhe të gjitha hynë në të përsosen, shërohen nga plagët e mëkatit dhe transformohen e bëhen të pavdekshëm. Prandaj dhe kryeprifti që mundëson udhën e shpëtimit, duhet jetë pa mëkat e vdekja të mos ketë pushtet mbi të. Krishti qëndron në të djathtë të Atit, i shenjtë, i pafajshëm e i papërlyer. Në ndryshim nga kryepriftrinë e tjerë, të cilët ata njihnin, si Ana apo Kajafa, Krishti ishte ndarë nga mëkatarët dhe pas një lidhje me ta. Ai ishte bërë më i lartë se qiejt, përtej çdo intrige, korrupsioni apo dobësie morale nga të cilat nuk shpëtonin dot as kryepriftrinë e kësaj bote. Të gjithë ata ishin mëkatarë dhe u nevojitej më parë të blatonin therore për mëkatet e tyre dhe pastaj për ato të popullit. Edhe më i lartë ndër ta, dhe këtu mund të sjellim ndërmend kryepriftin Simeon, pra të birin e Eunias, për të cilin flitet tek libri Sirakut, kapitulli 50, vargjet 1-21, nuk ishte pa dobësi. Por Krishti qëndron shumë më lartë se sa të gjithë ata. Ai nuk ka nevojë të blatoj theror ditë për ditë në altar, sepse këtë e bëri një herë për gjithmonë, kur pruri theror veten mbi kryq. Ligji vë kryepriftërinë njerëz që kanë dobësi dhe vepra të cilëve nuk i tejkalon kufit e mëkatit dhe të vdekjes. Prandaj fjala e Perëndisë e dhënë nëpërmjet betimit profetik që do të mbes për jetë, vuri birin i cili është i përsosur për të gjithë jetën dhe i paprekur nga kthetrat e vdekjes. Dhe tani të nderuar miq, do të nisim me kapitullin 8 të letrës së apostull Pavlit dërguar hebrejve. Pikërisht nga ky kapitull, pra kapitulli 8 vargu 1 deri në kapitullin 10 vargu 18, na tregohet se priftëria e Krishtit është më e lartë se ajo e Aronit. Dhe vazhdojmë pa humbur kohë të lexojmë dy vargjet e para nga kapitulli 8. Edhe përmbledhja e atyre që themi është kjo. Kemi një kryeprift të tillë, i cili ndenjën të djathë të fronit të madhërisë në qiejt. Edhe një shërbyes i shenjtërores dhe i tendës e vërtet, të cilin e ngriti Zoti e jo njeri. Pas krahasimit të detajuar të priftërisë së Melkizedekut dhe asaj levitike, autori bën një përmbledhje. Të gjithë argumentit të ti duke thënë, kemi një kryeprift të tillë, pra Isui, i cili ndenjë në të djathtë të fronit të madhërisë në qiejt, duke pasur të njëjtin pushtet me Atin, pra mënyra që i referohet Perëndisë si madhëri i qiejve, është tipike e judejve. Isui qëndron pranë Atit si një shërbyes i shenjtërores dhe i tendës së vërtet, tabernakullit qellor, të cilën e ngriti Zoti e jo njeriu. Fjala shërbyes që në greqisht është shkruajtur liturgos, përdoren tek Septuaginta për shërbesat dhe ritualet e priftërimve në tempull. Dhe këtu mund të krahasoni pra me librin e Eksodit, kapitulli 28, vargu 35, ku tregohet për Aronin, i cili shërbente veshur me stolinë e tij priftërore. Krishti shërben si kryeprift duke ofruar të shenjtat para Perëndisë. Me që në rastin e ti, bëhet fjalë për një priftëri qellore, është pakrahasueshmërisht më lavdishme se ajo e priftërimve levitik. Sepse çdo kryeprift, pra vazhdon vargu 3, vihet që të blatoj dhurata e therore, prandaj është e nevojshme të ketë edhe ky diçka për të blatuar therore. Dhe vargu 4, sepse po të ishte mbi dhe, nuk do të ishte prift, sepse janë priftërinjtë që sjellin dhuratat sipas ligjit. Dhe vazhdon vargu 5, të cilët shërbejnë sipas shembullit dhe sipas hijes së qelloreve, siç i thënë Mojsiut kur kishte për të ndërtuar tendën. Sepse shiko, thot ai, ti bësh të gjitha sipas formës që t'u tregua ty në mal. Duke qenë kryeprift, është e nevojshme edhe për Krishtin të ketë diçka për të blatuar therore, si çdo kryeprift tjetër. Por për çfarë shërbimi
dhe blatimi bëhet fjalë. Nuk mund të ishte diçka e ngjashme me blatimet e tempullit, që ofronin kafshë të ngordhura, pasi Krishti nuk ishte thjesht një version më ngritur dhe hynor i levitëve. Sepse po të ishte mbi dhe, nuk do të ishte prift, sepse janë të mjaftueshëm priftërinjtë që sjellin dhuratat e tilla siç përmendëm sipas ligjit. Nuk nevojitej që të shtohej edhe Krishti në radhët e tyre. Priftëria e Krishtit është transcendente, hynore dhe ndryshon nga priftëria e tempullit, ashtu si qielli ndryshon nga toka. Priftërinjtë levit, të cilët shërbenin në shenjtërorin tokësore, shërbejnë sipas shembullit të shenjtërorës qiellore, duke qenë thjesht një hije e parafigurim i realitetit hynor. Për këtë dëshmohet që nga udhëzimi që Perëndia i dha Mojsiut, kur kishte për të ndërtuar tentën. Në atë kohë, teksa ndodheshin në Mali Sinaj, Perëndia i mësoi Mojsiut çdo detaj për mënyrën se si duhet ta ndërtonte shenjtërorën, duke i shfaqur edhe një vegim të lavdisë të tij mbi mal. Më pas, kur erdhi koha për ndërtimin e saj, Perëndia ju referua pikërisht atij vizioni si formë, a model ndërtimi. Shenjtëroria tokësore do të funksiononte si një lloj parafigurimi i asaj hynores, vendbanimi i tij mes njerëzve si parafigurim i fronit të tij qiellor. Priftërinjtë të levit shërbenin pra sipas këtij shembulli, kurse Krishti shërben në shenjtëroren hynore. Tani do të kemi një diskutim mbi tempullin dhe shenjtëroren si antitipa. Në kohrat e lashta, koncepti platonik mbi tipat dhe antitipat, pra tipos dhe antitipos, ishte shumë i përhapur. Sipas këtij filozofi, ekzistojnë realitete transcendente, të cilat ai quan ide, ose tipa dhe realitetet e kësaj bote, të cilat janë thjesht kopje të zbektat atyre hynore. Këto ai quajti kopje ose antitipa. Në kohën kur jetuan apostujt, edhe ata të cilët nuk i mbështesnin idet platonike, përsëri përdornin këto terma pasi që pranuan si të vërteta universale. Që në kohrat e babilonasve, njerëzit mendonin se tempujt kushtuar perëndive ishin imazhet banesave të tyre qiellore, pasi termat tempull dhe banes përdoreshin si për tokësoret, ashtu edhe për qielloret. Këtë e shohim edhe në dhjetën e vjetër në psalmin 18, vargu 6, ku Davidi shkruan se Perëndia e dëgjoi nga tempulli i tij, pra nga banesa e tij qiellore, ndërsa tempulli i Solomonit nuk ishte ndërtuar ende. Duke parë në këtë kontekst historik, është normale që ebrejt bashkohës me Krishtin të mendoni se shenjtëroria që ndërtoi Mojsiu ishte një imazh i banesës qiellore të Perëndis. Historiani Filo, pra një ebrej nga Aleksandria dhe i thar i ideve të Platonit, që ishte gjithashtu bashkohës i Krishtit, shkroi se Mojsiu arriti që përmes syve të shpirtit të shihte idetë e fshehura pas objekteve materiale. Pra sipas tij, kur Mojsiu gjendej në Malin Sinaj, u denjësua të shihte idenë qiellore të shenjtërores dhe të gjithë elementeve të saj, banesën qiellore të Perëndis, pra tipin. Në bazë të këtij tipi, ai ndërtoi më pas shenjtëroren tokësore, pra antitipin. Ky lloj mendimi reflektohet edhe tek libri i Urtësisë së Solomonit, kapitulli 9, vargu 8, ku shkruhet: "Më urdhërove të ndërtoj tempullin në malin tënd të shenjtë, e altarin në qytetin e banimit tënd, në gjethën e tëndës së shenjtë që e përgatite prej fillimit." Në thelb është i njëjti mendim si i Filos. Perëndia i ka përgatitur një shenjtërore qiellore si banesë të tij që prej fillimit, dhe shenjtëroria tokësore e tempullit të Jeruzalemit është thjesht një kopje e saj. Të njëjta terma si më lart përdoren dhe nga autori kësaj letre. Pa u ndalur në mendimet e Platonit, ai tregon se Mojsiut ju shfaq Perëndia në lavdinë e tij, tipos, dhe shenjtëroria që ndërtoi ishte një parafigurim i lavdisë së tij, antitipos. Sipas këtij perceptimi, të gjitha shërbesat tokësore në tempull mbeten thjesht antitipa
të realiteteve hynore para figurime të shenjtërores hynore të Krishtit. Blatat e pritërimve levit, pavarësisht të gjithë pompozitetit të tyre, mbeteshin antitipa, ndërsa Krishti, kryeprifti lart i qiejve, është blatuesi i vërtet dhe tipi i mirëfillt. Dhe tani vazhdojmë me vargjet e fundit për sot, vargun 6 edhe 7, pra jemi në kapitullin 8 të letrës së apostullit Pavlit dërguar hebrejve. Por tani Krishti mori një shërbes aq të shquar sa është edhe ndërmjetës i një dhjate më të mirë, e cila u bëliq mbi premtime më të mira. Sepse po të ishte pa tëmet, ajo e para nuk do të kërkohej vend për të dytën. Krishti mori një shërbes shumë të shquar, një priftëri të përsosur. Për këtë arsye, e përsosur është edhe dhjata për të cilën u bë ndërmjetës, pasi ajo u bëliq mbi premtime më të mira. Pra dhjata që solli Krishti e udhëheq popullin e Perëndisë tek Zoti në një mënyrë që dhjata e vjetër nuk mund t'i arrinte dot kurr. E përsia e pashoqe e dhjatës së Krishtit mbi atë judaike dëshmohet mbi të gjitha nga vetë ekzistenca e saj. Sepse po të ishte pa tëmet ajo e para dhe po të arrinte t'i përmbushte të gjitha ato çka duheshin për të hyrë në mbretërinë e Perëndisë, nuk do të kërkohej vend për të dytën. Fakti që Perëndia anashkaloi priftërinë e tempullit, duke caktuar Krishtin si kryeprift të lartë për para ti, tregon pamjaftueshmërinë e priftërisë levitike. Edhe këtu nderuar miq, po mbyllim edhe për sot studimin ton biblik, për të vazhduar sërish me vargjet e mëposhtme dhe kapitujt e tjerë. Miru dëgjofshim në emisionin e radhës. Dëgjuat emisionin Studim Biblik, letra e Apostull Pavlit dërguar hebrejve.